Supë me perime e thjeshtë dhe shumë e shijshme. Kavardisim një kokë kërqip. Më pas hedhim perimet. Unë i kam përdorur minestrone, por në qoftë se keni të freskëta është edhe akoma dhe më mirë. Hedhim pak oriz, ujë, kryp. Unë kam përdorur atë që ka dhe i ersat brënda. I zihem për 15 minuta. Më pas i furlojmë dhe kemi gati. Ju bëf mirë në qoftë se e provoni.